Shkëm drejt për drejt në partinë e Lirisë Endri Brajllari deklarat për mediat. Si pas drejtorisë të tatimeve, numri bizneseve, që kanë detyrimin të pashlyra dhe të shpallura tashmë nën sekuestro, është 34.000. Këto biznese janë e emër të qytetarëve të cilët kanë braktisur vendin. Një nga arsyet kryesore që ka quar drejt falimentimi këto biznese është bërë niveli i lartë i emigracionit që ka sjellë uljet të ardhura për këto biznese. Largimi masiv i qytetarëve në qendër të këtij kash popullimin më aktiv dhe më prodhues për tregun dhe ekonominë, duke bërë që vendi të humbas kapitalin njerëzor, forcën e punës dhe produktivitetin më të lartë. Të gjithë shqiptarët e kuptojnë qartë që rilindja mbushit xhepat e saj dhe të oligarkëve, duke rritur çmimet dhe duke zhvatur njerëzit e thjeshtë. Fakti që qeveria mbledh 500 milion euro më shumë, ndërkohë që 34.000 biznese janë të sekuestruara e të falimentuara, është prova e pakundërshtueshme që të vetmi që janë plaçkitur nga qeveria janë qytetarët e thjeshtë. Korrupsioni i lartë me miliarda euro, duke filluar nga inceneratori, porti i Durrësit dhe koncesionet, mungesa e vendeve të punës, pagat e ulta, nepotizmi kanë sjellë që në 10 vitet qeverisë Edi Ramës të largohen qindra e mira shqiptarë, kryesisht të rinj. Zbrazja e Shqipërisë me një agjend të përcaktuar qartë nga rilindja po sjell pasoja shkatrimtare për ekonominë në të gjithë sektorët e vendit, ndaj dhe parashikimet i rritjes ekonomike vazhdojnë të ulen, dhe ndërkohë borxhi publik po arrin nivele katastrofike, duke çuar vendin në prag të kolapsit ekonomik. Në 11 shkurt, të gjithë qytetarët do të jenë në shesh, pasi të gjithë janë të vjedhur, të plaçkitur dhe të tradhtuar nga qeveria. Të gjithë qytetarët e dinë shumë mirë që Shqipëria ka sot një kriminalizëm mafios dhe ku afera McGonigal e provoi totalisht këtë gjë. Një kryeministër që ka kthyer zyrën e shtetit në një zyrë private dhe Shqipërinë në një pronë personale. 11 shkurti është dita kur populli do të vendosë, pasi populli është gjykatësi i vetëm dhe më i drejtë. Faleminderit.